Historia e luftës Palestinë-Izrael. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Udhëtim në historinë e hershme Palestinë-Izrael dhe betejat e tyre e gjatë për identitet e sovranitet. Konflikti historik midis Palestinës dhe Izraelit, I cili u përshkallëzua në luftën e fundit dhe aktuale të dhunës së 7 tetorit e që shkaktoi mijëra viktima nga të dyja palët. Gjithçka fillon me një analizë të grupit të Hamasit, duke theksuar origjinën, ideologjinë dhe qëllimin e tij të perceptuar për të shkatëruar Izraelin. Në këtë përmbledhje kujtohen luftrat dhe konfrontimet e shumta midis Izraelit dhe Hamasit gjatë viteve të fundit, veçanërisht në rripin e Gazës, duke rezultuar në viktima të konsiderueshme civile nga të dyja anët. Në këtë kronik historike dhe komplekse të rajonit, përfshien edhe lëvizjet etnonacionaliste dhe prezenca e britanikve në zonë para viteve 45. Deklarata Balfour dhe fluksi I mëvonshëm I emigrantëve hebrejnë në Palestinë janë përmendur si faktor që kanë çuar tensionet të larta midis arabëve dhe kolonëve hebrejnë. Propozimi I kombeve të bashkuara për një zgjidhje mes dy shteteve, I cili u pranua nga shtetet e bashkuara, por u refuzua nga disa popullsi muslimane. Përfundimisht çoi në krijimin e shtetit të Izraelit në vitin 1948, duke intensifikuar armiqësitë në rajon. Gjithashtu theks të veçantë I kushtohet luftës së vazhdueshme për pushtet mbi territorin e rripit të Gazës, duke ndikuar në ngritjen e Hamasit si një grup radikal islamik. Në thelb, kjo përmbledhje ofron një pasqyrë gjithëpërfshirëse të faktorëve kompleks historik, politik dhe fetar që kanë kontribuar në konfliktin e vazhdueshëm midis Palestinës dhe Izraelit.